Përfundoshe ti 4. Jo, do të përfundoj unë. Jemi. Jemi all in. All in. Ah, pra, dhe po fut gjithë shpinë pastaj edhe. Tani ai e la deri te momenti që është safe-i. Të fuste edhe këtë. Jo, prandaj po. True. Po në llogarit aty në moment, kush janë të fundit, kush po ngelin? Le që ata kanë prognozën kokë, ata e dinë shumë mirë kush e fillon dhe si do mbaroj. Se po ta filloj të unë, dihet se kush do shpëtoj. Po ta filloj të Kesi, dihet se kush do shpëtoj. Po ta fillosh të ti, dihet se kush do shpëtoj. Po ta fillosh Selini, po, o kupton? Edhe të ngelin kopshtat. Ko mendon ti se do zgjidhja unë po të kishe fillu tek unë? Inën. Jo. Po Kesin, po pse këtë do të... Unë e kam thënë Kristit këtë zgjidhje. Ma thuj më mua, ha? Dhe prap do kishte qenë o Ore, ma Kristi o zgjidh. Brigena. Jo, Po do bësh gabim do i lësh në fund Ose ata. do kisha bërë. Shkot, Po unë do tash- bëj kot. Po ore, prognoza, dëgjoj, prognoza që bëjnë të tjerët Por për Mateo, ty. unë e mer- e mendoj ti që do zgjidhte prap Brigenën? Për Pa tjetër më këtë zgjidhti. Pa tjetër, ato Do mante, ai bëri gabim faktikisht. Sepse ai do zgjidhte Selin. Po pra, këtë do Bravo, thash edhe unë. bravo, bravo, një sekond. Por ai mbajti lojën e vet. A kuptoj. Se i jep muhabet kjo, pastaj është punë tjetër. Pra ju Do vazhdojmë. zgjidhte Selin, Selin zgjidh Mirin, po s'ka dash më zgjidh Mirin. E kështu me radhë. Miri zgjidh Stelinën. Pa tjetër, mos e këtë shpëtoj, të shpëtoj ty. Më thosh, po ky la këtë e shpëtoj këtë, s'ka është logjike. Ore, unë e di që ti kur s'më shpëton, por Jo, jo, ku kam alternativë, unë s'ka si të shpëtoj ty. Ku kam alternativë. ka problem Miri, it's okay. Pas ti s'do më shpëtoj mu, se jam Unë shumë i ty sigurt. s'të shpëtoj se ti je i vetë shpëtuar. Ja, ja, Kështu që mos Po, jo, jo, po jo me me atë. zinxhir ti. Nuk ka lidhje me zinxhir, nuk